edhe me tatime të paguara. Nuk po merrem me gjërat e tjera politike që janë, sepse ekipi i avokatëve do merret seriozisht me këtë gjë, sigurisht që dhe unë do merrem politikisht me këtë gjë, se ligjërisht do merren avokatët, dhe do t'i ndjek hap pas hapi të gjitha këto gjëra. Por vetëm duhet të kenë të gjithë një gjë parasysh që karma is a bitch. Sot janë me fëmijët e vegjël, por kur ti ken fëmijë nga 25-26 vjeç që duan të kërkojnë të intimidojnë dhe të turpërojnë prindërit e tyre, do të jenë ata në këtë pozicion. Por vetëm se ka një ndryshim. Monika Kryemadhi dhe Ilir Meta i kanë arritur gjitha gjërat vetë. As nuk kanë shitur trupin, as shpirtin dhe as mendjen për të qenë xhelatët në dorë të një grupi mafioz dhe kriminal. Faleminderit, jam e hapur.